Të nderuar shikues, mirë mbrëma, po takohemi sërish bashkë në analizën zgjedhore sonte. Do të flasim për 4 komuna. Pasi RTK sot transmetoi debatet e kandidatëve për kryetar të 4 komunave, për komunën e Vushtrrisë, Kamenicës, Mitrovicës dhe të Ferizajt. Debatet i bojkotuan Qendron Kastrati, kandidati i vetëvendosjes për Kamenicën, dhe Agim Batiri, kandidati i AKR-s për Mitrovicën. Për këto 2 komuna u zhvilluan vetëm intervista të 2 kandidatëve që erdhën në RTK, Shaib Surdullin dhe Valdete Idrizin. Do t'i analizojmë këto debate e intervista, si dhe ofertat e këtyre kandidatëve me këtë panel të analizve. Ilir Ibrahimin, zoti Ibrahimi, mirë mbrëma, mirë se erdhët. Ejub Gojnovci, zoti Gojnovci, mirë se erdhët edhe sonte. Mirë mbrëma. Si dhe zoti Bajrush Murina, mirë se erdhët zoti Murina. Mirë mbrëma. Zoti Ibrahimi, nisim me juve, flasim fillimisht për debatin e fundit i cili u transmetua dhe ishte në përbërje të plotë. Në fakt, komuna Ferizajt e keni përcjellë të debat, cili është vlerësimi juaj për 2 kandidatët, zotin Agim Aliu si dhe zotin Muharrem Sfarçë. Po, e kam përcjellë dhe mund të them që ishte një debat i mirë. Po besoj që qytetarët e Ferizajt do të kenë një zgjedhje të mirë para tyre të dielën kur do dalin për votime. Ishte një debat i ideve dhe programeve të ndryshme të cilët i paraqisin kandidatët. Nuk ishte akuza të theksuara, ballafaqime të cilat ofendonin njëri tjetrin, por më tepër kishte ballafaqim të çastive të tyre në qeverisje, për t'i mundësuar qytetarit e Ferizajt se cilin nga këta kandidat të zgjedhë të diellën, sepse të dytë i kishin ofertat e tyre për të bërë më të mirën e mundshme për Ferizajin sipas tyre, dhe kjo është një gjë e mirë. Mu më pëlqeu ky debat sonde. Nuk ishte si disa debate të cilat po i shohin, të cilat janë të mbushura me akuza, janë të mbushura me gjëra të cilat asnjë troh nuk i ndihmojnë qytetarët për të bërë një përzgjedhje të duhur, por kishte një debat civilizues të cilin e meriton një qytet si Ferizaj, sepse tani më e dim që Ferizaj është një nga qendrat kryesore të ekonomisë kosovare, e dyta pas Prishtinës sipas fuqisë ekonomike, dhe këtë kapacitet ekonomik dhe këtë fuqi ekonomike duhet të shfrytëzohet për të mirën e qytetarëve. Të 2 kandidatët kishin ofertat e tyre, sidomos në rrafshin e zhvillimit ekonomik, po edhe të infrastrukturës, të edukimit, të cilat janë të nevojshme për zhvillimin e një qyteti, dhe po besoj që Ferizaj pra ka një ofertë mirë. Ajo çfarë do të determinojë këtë zgjedhje është qëndrimi i këtyre individëve në qytetin e Ferizajt. Dim që nuk ka pasur ndonjë koalicion të theksuar deri tani, e cila do të kishte një ndikim të madh në rezultatin e zgjedhjeve, siç kemi pasur në zgjedhjet e kaluara, ku kemi pasur të 2 kandidatët në balotazh, pra zotin Aliu dhe zoti Sfarça, ku zoti Aliu ka pasur një avantazh shumë të lartë, po duke u nisur nga fakti se zoti Sfarça arriti të bëjë një koalicion të gjerë me shumë parti politike, arriti ta përmbysë rezultatin dhe të fitojë dhe të udhëheqë me komunën e Ferizajt për 4 vitet e kaluara. Këtë herë nuk i kemi një gjë të tillë, ne dimë që zoti Sfarça ka arritur të bëjë një koalicion vetëm me AKR-n, një parti e vogël që nuk ka ndonjë domethënie të madhe në Ferizaj, por edhe partia vetë si parti nuk ka qenë plotësisht prapa këtij koalicioni, pra AKR-ja. Dhe kemi një avantazh për diku 8% të zotit Aliu ndaj zotit Sfarça, që po besoj do t'jetë vështirë që të kthehet, do të përmbyzet rezultati, sepse kemi 2 kandidaturat e forta. Zoti Aliu e dim që gëzon një reputacion të madh në qytetin e Ferizajt. Ne kemi pasur këtu në këtë studio në debat, ku ai ka cekur që ka fituar më shumë vota se të gjithë anëtarët tjerë të Partisë Demokratike, përfshirë këtu edhe kryetarin e partisë zotin Veseli. Dhe kjo është një tregues ai gëzon një përkrahje në qytetin e Ferizajt. Në anën tjetër edhe zoti Sfarça në këto 4 vitet e fundit ka mundur të bëjë disa ndryshime në Ferizaj, dhe sa do t'jenë ato ndryshime determinuese për t'i dhënë edhe një mandat e dytë, pritet të shihet të dielën. Pra do t'jetë një garë interesante, po besoj, po me një avantazh të zotit Aliu. Bazuar me fushatën e raundit parë, kemi parë pra këto debate edhe në raundin e parë, zotin Aliu dhe zotin Sfarça bashkë me kandidatët e tjerë, dhe në këtë garë të balotazhit pranë prag të finalizimit të tërë këtij procesi, a janë rritur premtimet, ka premtime ndoshta më konkrete apo më megalomane? Ke mundur të bësh diferencën? Çfarë mund të vrej, kishte disa konkretizime të premtimeve. Ajo që mbra në sy ishte kjo puna e shkollave profesionale. Ne e dim që një nga mungesat më të mëdha të sektorit privat në Kosovë sot është kapaciteti human.
pra fushia punëtore, e përgatitur, se fushia punëtore ka me bollëk, mi po e përgatitur e cila mund të aktivizohet në një punë të caktuar dhe të krye punën dhe që ti mundsoj pra biznesit që të rritet. Këtu kishte edhe një debat në mes e kandidatëve se cila do të ishte qasja më e mirë për të mbuluar këtë hendek. Qasja më e mirë padyshim që do të ishte të shihet se çfarë ka nevoja ka biznesi dhe në bazë atyre nevoja të ndërtohen aftësime profesionale e cilat e mbushin këtë vakum të cilin po e kërkon në sektori privat. Të dy kandidatët i kishin idetë e tyre për këtë fush, e cila është një gjë e mirë sepse ata kanë reflektuar gjatë kohës së fushatës. Unë e di që kanë pasur takime edhe me biznesin dhe i kanë dëgjuar se çfarë po kërkon sektori privat dhe duke u nisur nga ky feedback të cilin e kanë marrë nga sektori privat, ata kanë filluar që ta konkretizojnë ofertën e tyre, që është një shenjë pozitive e kandidatëve sepse më nuk është diçka që kandidatët po shkojnë ta kërkojnë votën vetëm se i përkasin një partije politike, po me vërtet po mundohen që ta ndërtojnë programin e tyre duke u bazuar me nevojat e vërteta dhe konkrete të qytetarit apo edhe të biznesit. Faleminderit shumë zoti Ibrahimi, zoti Gojnovci, keni përcjell këtë debat sonte në RTK, por besoj dhe fushatën përgjithësi të dy kandidatëve për komunën e Ferizajt, cili është vlerësimi juaj? E përcjella festim dhe mund të them fillim që është njëri nga debatet ndoshta më të mira që kam pas rastin të shoh mes dy kandidatëve sonte që ndodhe me zotit Sforqa dhe zotit Aliu, kandidatët e Ferizajt. Një debat me plot kulturë, me debatim të ideve, mbi ide dhe mbi konceptet se çfarë është më mirë për qytetarët e Ferizajt, si të zhvillohet Ferizaj, pa ofendime, me një respekt të reciprok të njërit karshi tjetrit, dhe mendoj që është njëri nga debatet për mendimin tim, jo vetëm për ka aspekti kulturor, por edhe për ka aspekti programor më i mirë që kam pa deri më tash, të paktën e ballafaqimit direkt në raundin e balotazhit. Mendoj që Ferizaj ka përballë dy kandidat të mirë, zotin Sforqa, një politikan i cili shquhet për një oratori të shkallët, dhe zotin Aliu, i cili ka një kredo të jashtëzakonshme edhe politike dhe publike, edhe një paraqitje të shkëlqyeshme. Mendoj se ka qenë është edhe një nga ata politikanët e ri që ndoshta me qartësinë e tij, me seriozitetin që i qaset punës, veçohet pothuajse në nivel vendi për ka serioziteti dhe për ka qasja e tij, po them edhe një herë, për problemet që shqetësojnë në këtë rast Ferizajin. Ishte një debat mes dy kandidatëve që janë ballavaçuar edhe në raundin e balotazhit në zgjedhjet e fundit, ku siç e përmendi zoti Ibrahimi, zoti Sforqa kishte një triumf. Kësaj radhe mendoj unë që qytetarët e Ferizajt e kanë diferencuar prapë me një vot mjaft të lartë, diku 8% zotin Aliu, karshi zotit Sforqa. Por kësaj radhe, siç e përmendi zoti Ibrahimi, pra mungojnë koalicione, të paktën nuk ka koalicione zyrtare deri më tani. Ka një koalicion, Lidhja Demokratike e Kosovës me Aleancën Kosova e Re, por që në fakt nuk është koalicion i plot, sepse kishte deklarata nga kampi i AKR-s që nuk e përkrajnë këtë koalicion, por edhe ashtu edhe po t'i barte e gjithë vota e AKR-s zotit Sforqa nuk do t'jetë mjaftueshme që ta kaloj, sepse AKR-ja aty ka më pak se 1000 vota, në fakt ka 980 vota saktësisht, dhe mendoj që është shumë larg sepse zoti Aliu ka një diferencë rreth 4000 vota karshi. Ndërkohë kemi në një pozicion të tretë lëvizje me vendosje, cila të paktën deri më tani nuk ka ndonjë koalicion zyrtar, megjithëse zoti Morina në ata që ndoshta mund na tregoj më konkretisht kur t'i vije radha. Po nëse mundem me këto televizave vendosje, mendoj që nëse lëvizjave vendosje i cili do nga kandidatët e bashkohet do ta përcaktojnë në farformë fituesin, edhe pse po e përsëris të shtarat vetën edhe kolegët e tjerë që jo domosdoshmërisht vota e një subjekti politik bartet si e tëra, pavarësisht koalicionit i cili ndërtohet, por në ajo çfarë dihet në Ferizaj ka një mbështetje ad hoc të simpatizantëve ose të anëtarëve të lëvizjeve vendosje për zotin Aliu, sepse zoti Aliu është një kandidaturë pranueshme në radhë të parë për të gjithë qytetarët, për shumicën e qytetarëve të Ferizajt, dhe kjo përbën një avantazh për të. Normalisht nuk është i pa mbështetur as pranueshëm për elektoratin e vetëvendosjes? Edhe për të vetëvendosjes, por edhe për elektoratet e subjektive tjera. Kujtojmë që nëse nuk gabuam shumë para pak ditësh kemi pas një konferencë për media ose diçka tillë të partive minoritare atje në Ferizajt, të cilët e kanë mbështetur publikisht zotin Aliu, dhe ata nuk janë një numër i vogël, praktikisht janë pothuajse sa AKR-ja me fuqi të votës.
por karizma e zotit Aliu, identiteti i tij personal dhe politik, është i pranueshëm për të gjithë qytetarët atje. I njëjti kaliber pothuajse është edhe zoti Sforqa, ndonse për zotin Sforqa ndoshta minusi më i madh është fakti që njerëzit që kanë bashkëpunëtorët e tij të ngushtë në qeverisjen e kaluar nuk janë etiketuar si njerëz që ndoshta do të kishin hije një kalibri siç është zoti Sforqa. Faleminderit shumë zoti Gojnovci, kalojmë tek zoti Morina. Zoti Morina na that para se të fillojmë këtë emision që keni informacione për një koalicion të mundshëm të LDK-s me vetëvendosjen. Paraprakisht më lejoni të them se diferenca e tashme që kanë të dy kandidatët, në fakt kanë qenë përballje edhe para 4 vitesh dhe parafërsisht e njëjta diferencë ka qenë, por atëherë kemi pas bile Diferenca ka qenë shumë e madhe në 2013 mes kandidatëve. Po edhe më e madhe ka qenë, por që është përmbys rezultati, duhet të them. Pra, Ferizaj po bëhet pas Prishtinës qyteti më i nxehtë politikisht në balotazh për faktin se kemi në përballje të dy partive të mëdha, partive më të mëdha në vend, dhe dyta kemi po ashtu një ripërballje të dy kandidatëve të cilët edhe 4 vjet më parë janë përballë. Realisht kemi një koalicion zyrtar, por burimet të degës LDK-s tashmë publikisht e kanë bërë ditur se një pjesë e madhe e antarësisë është përcaktuar për zotin Sforqa dhe sikur të mos ishte vërtet, sigurisht se ky guxim i publikimit të këtij lajmi nga Liga Demokratike do të ishte bumerang për ata, dhe ata nuk do duhej, nuk pritej që të bëjnë një gabim kushtimisht të tillë, pra ka indikacione që Liga Demokratike e Kosovës ka dërguar një komunikat në të cilin dëshmon se një pjesë e antarësisë për të mosën e strukturave të larta, tashmë është përcaktuar që zotin Sforqa ta përkrajnë për kandidaturë. Më lejoni vetë të bëj edhe një sqarim. Gjatë këtij mandati kanë qenë nënkryetari i vetëvendosjes dhe 2 asamblejistë të cilët kanë kalu në Lidhjen Demokratike, pra ekziston një lloj harmonie politike nëse mund të them, dhe jo aq shumë sa mund të thuhet një agresivitet që vetëvendosja edhe si parti ka ndaj PDK-s në nivelin qendror. Ajo që unë më ka befasuar fakti është koalicioni i AKR-s. Sot në përmbylljet fushatës ka qenë edhe ka folë deputeti edhe kryetari degës Labinot Tahiri, që është konfirmuar zyrtarisht, sepse ky koalicion është zyrtarisht është i bërë. Unë nuk kam prit për shkak se e di që lidhjet e zotit Labinot Tahiri dhe Agim Aliu janë shumë të afërta familjare, pra janë një lidhje shumë të ngushtë familjare mes tyre, por duket se animi orientimi politik i zotit Tahiri dhe AKR-s është me afërt me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Ferizaj është përmbys ky rezultat. Të dy kandidatët i kanë dhënë debatit një nivel shumë të lartë për shkak se vetë janë përfaqësues, pra që të dy janë të një rango të tillë. Unë po ju kujtoj vetëm edhe një rast, kanë qenë të vetmit kandidat që edhe para 4 vitesh pas përfundimit të rezultatit kanë pirë kafe së bashku, pas votimit kanë pirë kafe së bashku, që i kanë dhënë një mesazh opinionit jo vetëm Ferizajës, por edhe gjithë Kosovës, se ata mund të jenë kundërshtar politik, por nuk janë anëmiq mes vete. Edhe debati i sonte e ka vërtetuar përgatitjen e lartë profesionale që kanë. Për mua ka qenë ajo që më ka rënë sy në fakt, jo vetëm debatin e sotëm, por edhe debatin e kaluar, janë disa tema parafërsisht të përbashkëta, për shembull spitali. Është çështje tjetër se dikush thotë është projekti imi më i madh, është projekt, po spitali po bëhet tash, se kush e ka nisë dhe kush do ta përfundoj, është çështje relevante, por kryesor është projekti i përbashkët të dy kryetarëve. Pastaj më ran sy edhe herëve tjera dhe sonte çështja e subvencionimit të kamatave. Zoti Aliu thoshte se ka qenë në projektin e tij të vitit 2013, ndërkohë që zoti Sforqa e dëshmoi fakt se gjatë këtij 4 vjeçari për herë të parë komuna Ferizajt ka subvencionuar prodhuesit bujqësor të kamatave. Një gjë që unë sonte e mora vesh. Në fakt, Ferizaj qenë ka qyteti që pas ka shkolla më të shumti me profesione ndryshme. Ajo që insistoi zoti Aliu e që mu duk paksa jo fort serioze, ose mbase njërit e mia nuk shkojnë deri diku aq sa të di, ishte çështja se i duhet edhe një shkollë tjetër profesionale, sepse në Ferizaj Kosova ka nevojë më shumë për shkolla profesionale.
Si dikush që ka punu në arsim... Nuk e përfundova mendimin, unë më mora vesh dhe më vjen shumë mirë që Ferizaj krahasu me qytetet tjera pas ka shkollat, pas ka më shumë të shkollat profesionale. Diçka që në Prishtinë është vetë. Po ajo që zoti Aliu arsyetoi ndërtimin edhe një shkolle është se në Ferizaj nuk pas ka xhampres edhe latus. Pra, sigurisht që është nevoja edhe për arsyetohet kjo ndërtimi i një shkolle ose edhe juridikisht formimi i një shkolle për shkak se s'pas ka dy zanatës. Por sidoqoftë, po them edhe një herë, e thanë kolegë, vetë personaliteti i këtyre dy kandidatëve e ka bërë debatin më atraktiv dhe më interesant. Unë përlidhën pra me tonë, do shta edhe në këtë analizën tonë të cilën po e bëjmë, ne duhet të respektojmë do shta pikë së pari qëndrimin që kanë pas ka dy kandidatë. Se me do vërtet është për të lavdruar, unë nuk e pas kanë ditur që kanë dalë pinë kafe pas zgjedhjeve, po është diçka për të përshëndetur dhe përshpesoj që do të bëjnë një gjë të tillë edhe të dielen pas votimit, sepse gara politike është garë që t'i ofrohesh votuesit dhe më i mirë le të fitoj. Dhe ai që humbët e ka një lloj detyrimi moral që t'ja uroj fitoren. Dhe të shkoj përpara sepse nuk krijon armiqësi vetëm se ke humbur garën, sepse në fund të fundit edhe si humbës mund të kontribuosh për qytetaren duke i ndihmuar atij kryetare. Dhe kur të vijë rradha ndoshta e keni ofertë të mirë dhe fiton. Për sa i përket kësaj. Zoti Sfar në debat është lajm i vërtet, ata kanë pi kafe edhe pas votimit edhe pas dhe ka qenë ka thënë që zoti Agim Aliu i pari që ka uru zotin Sfar për të përshëndetur. Përfundojmë se këtë polemikën se dalim të komuna tjetër më pas. Përsa i përket programeve konkrete të cilët i paraqitën. Pra po them, nuk ishte debat të karaktereve. Kishte disa friksione të vogla, mirë, por nuk ishte diçka që, si që kemi parë për shembull në debatet e tjera në Mitrovica apo debatet e tjera, ku me të vërtet dekurajohesh për ta shikuar debatet. Kalojmë tek Mitrovica. Kishte çështje konkrete, pra po them për shkolla profesionale, po ishte një vend po të dëgjonin këta kryetar komunësh apo dhe Ministria e Arsimit, unë çfarë do të bëja vetëm hapjen e shkollat profesionale, që tani dhe në 20 vitet e ardhshme, sepse ka aq shumë nevojë, jo vetëm për salduese, xhamprese, po për çdo profesion. Unë do të mbylla gjysmën e universitetit sepse kemi aq shumë të rinj dhe të reja me copa lehte të cilat nuk janë të përgatitur për asgjë, ndërkohë që kemi nevojë për njerëz të cilët aftësohen për të kryer punë, qoftë në hoteleri, qoftë në cilin zanat ta marrësh, do të thotë arsimi vërtet, siç e bën Zvicra, Gjermania, do të thotë modelet ekzistojnë. Dhe kjo mund pëlqeu dhe është për tu aplauduar. Kalojmë tani tek Mitrovica, komuna tjetër, një qendër tjetër e madhe gjithashtu e cila po shkon në balotazh, në fakt jemi 2 ditë para ditës kur do të shkojnë në votime, zoti Agim Batiri nga AKR-si dhe zonja Valete Idrizi nga PDK. Sonte në debat mungoi zoti Batiri, madje jo vetëm në këtë debat, por me atë sa kam njëritur në disa debatet e tjera nuk ka shkuar zoti Batiri. Zonja Idrizi ka qenë me vetme, cili është vlerësimi juaj për këtë garë dhe për ofertat e këtyre dy kandidatëve duke marrë parasysh gjithashtu dhe koalicionet. Në fakt kemi parë dhe zotin Albin Kurti, deputetin e vetëvendosjes, i cili ka mbështetur edhe në një tubim zotin Batiri në Mitrovicë. Po, kjo mos pjesëmarrja në debate po bëhet një lloj trendi, tani nuk po e kuptoj se çfarë strategji është kjo nga kandidatët. Në fund të fundit pajtohem plotësisht që ka shumë debate, ndoshta do të duhet të shikoheshin nga media se të ule ky numër i debateve, se me të vërtet ka shumë. Kemi shumë televizione të cilat secili ka dëshirë që të ketë kandidatë për komunën në studiet e tyre dhe ndoshta edhe votuesi lodhet pak. Mirë po, përderisa njëri kandidat pranon atë duhet pranojë edhe tjetri sepse duhet të ketë ballafaqim. Për zotin Bahtiri, për mua ka qenë surprizë futja e tij në balotazh. Do të jetë një garë ngushtë, e cila nuk do të mund të parashikohet deri në fund. Por performanca e zotit Bahtiri, sidomos në debate me zonin Idrizi, unë kam thënë edhe më herët, nuk është diçka që ne duhet të lavdërohemi. Ka qenë një qasje cinike, arrogante, herë edhe ofenduese, e cila nuk do të duhet të ndodhte në studio televizive nga një kandidat i cili pretendon të marrë edhe një mandat udhëheqjen e komunës. Mos pjesëmarrja e tij në debat sonde, ndoshta është një tregues që ka marrë ndoshta feedback edhe nga partia e tij që performanca e tij në debate nuk është edhe aq e mirë dhe ka vendosur që mos vi. Zona e Idrizi vjen nga shoqëria civile, njihet për punën e saj në sektorin e organizatave jo qeveritare, nuk ka ndonjë përvojë të madhe në qeverisje, sepse prapë udhëheqja në organizate jo qeveritare dhe udhëheqja në komune janë dy gjëra të ndryshme. Por
nëse shojmë evoluimin e saj që nga futja në garë deri tani shihet që ka pasur një avancim, ka pasur, do të thotë është mësuar me këtë lloj dinamike të garës zgjedhore dhe futjes së saj në politikë dhe ka pasur një përmirësim. Tani se çfarë do të kemi të dielën, me të vërtetë duke u nisur nga kjo çfarë pamë në raundin e parë, është pak e paparashikueshme. Ka pasur një koalicion me lëvizjeve vendose, por një koalicion i tillë ka ekzistuar edhe më parë, kur është prishur koalicioni me LDK-n besoj në Mitrovicë, është futur në lëvizje vendosje. Po edhe nga vendosja nuk ka pasur një përkrahje 100% nga strukturat e vendosjes në Mitrovicë për këtë koalicion. Mbetet të shihet se çfarë do të bëjë Lidhja Demokratike e Kosovës. Prapë ne kemi pasur koalicione të ndryshme, nuk është një parti politike ka bërë koalicion me një parti tjetër dhe kjo është aplikuar në të gjitha komunat, pra çdo koalicion është bërë për çdo komunë në mënyrë individuale. Tani ka pasur raste kur një parti kanë bërë shkëmbime të përkrahjeve, nëse më përkrah në këtë qytet do të përkrah në atë qytet tjetër. Këto zakonisht bëhen jo si koalicione formale, po më tepër si marrëveshje ndër tavolinë, siç thuhet ndryshe. Po besoj që garën do ta vendosë Lidhja Demokratike e Kosovës dhe votuesi i saj, a do të jenë aktiv që dalin dhe ta përkrahin njërin nga këta kandidat, cilin do të qoftë që vendos partia apo dhe strukturat e partisë, edhe pse nuk ka pasur deklarime publike deri tani. Pra është një garë hapur, po shpresoj që të fitoj më i miri dhe Mitrovica që të ketë një kandidat. Zonja Idrizi është e para në këtë garë, por në kësaj radhe sërish kemi një koalicion të kandidatit të dytë në fakt në garë në balotazh, në koalicion me vendosjen na paraqet që do të përsëritet sërish ajo që ka ndodhur para 4 vjetësh në fakt kur kandidati PDK-s mundur nga Agim Batiri. Në këtë mund të bëjmë një krahasim edhe me Ferizën. Në kohën kur u bë një koalicion ku shumë parti politike u rreshtuan pas zotit Sfaqa, i kishim pothuajse të gjitha partitë kundër zotit Taliu. Në këtë rast në këto zgjedhje nuk e kemi. Edhe në zgjedhjet e kaluara kishim pothuajse të gjitha partitë që u rreshtuan pas zotit Batiri për të rrëzuar kandidatin e Partisë Demokratike. Do të thotë kishte një frymë të fuqishme kundër PDK-s, e cila nuk po shihet në këto zgjedhje, sepse ka pasur koalicione të ndryshme që janë bërë me PDK-n. Do të thotë nuk është më ai mentaliteti që okay, vijat e kuqe të gjitha, nuk ka vijat kuqe në politikën kosovare. Ne kemi parë edhe vetë vendosja ka bërë koalicione me partitë ndryshme, qoftë AKR-ja, qoftë AK-ja, qoftë partitë e tjera, që është diçka të cilën e përshëndes, sepse nëse me të vërtet do të bësh ndryshim për qytetarin, atëherë nuk mund të bësh vijat kuqe dhe të ndërtosh disa parime të cilat e dinë edhe vetë që nuk mund të mbash. Politika është arti i mundshmës dhe ajo mundshme duhet të arrihet qoftë përmes koalicioneve për të ardhur te pushteti dhe në atë moment kur e merr pushtetin atë duhet të tregosh se çfarë mund të ofrosh qytetarit. Sa mund të mbash parimet po. Të jesh në opozitë është gjëja më e lehtë të bësh kritika, mirë po për të nëse e ke synuar politikën edhe të bësh një parti politike, atëherë duhet të bësh pothuajse çdo gjë, jo çdo gjë, që të arrish deri te pushteti për të mundur që të aplikosh programin tënd dhe të bësh diçka të mirë për qytetarin. Faleminderit zoti Gojnovci, përshtypja juaj për garën në Mitrovicë, 2 kandidat në këtë garë, zonja Valeti Idrizi nga PDK dhe zoti Agim Batiri nga AKR. Ndoshta është njëra prej komunave më të paparashikueshme për nga fituesi i kësaj gare, mendoj unë. Përkundër që zoti Batiri nëse i shohim numrat fal koalicionit që ka ndërtuar me lëvizjen vetëvendosje del bënd shumë i pari, por ashtu siç e tha edhe zoti Ibrahimi nuk e ka përkrahjen e plot të strukturave të vetëvendosjes në Mitrovicë, madje kishim deklarim publik të kandidatit të vetëvendosjes zotit Femi Ferrati që ai është kundër veçanërisht kundër zgjedhjes së zotit Batiri si pari i Mitrovicës. Mendoj që është një garë mes 2 kandidatëve me karaktere të ndryshme, madje jashtëzakonisht të ndryshme, për shkak se kemi një kryetar aktual i cili pothuajse fuqinë e tij kryesore ka një farë lloj arrogancë interesante të përzirë si një komizëm që shpeshherë nuk e kupton se çfarë thotë. Ju kujtoj këto vetëm deklaratat ose premtimet e 4 vite më parë do të nxejmë shkollat me bërthama të kumlla dhe gjëra të tilla. Dhe një kandidate e cila vjen nga shoqëria civile, modeste, punëtore dhe mendoj që ndoshta përvoja e saj, mungesa e përvojës politike është hendikepi kryesor. Por ajo çfarë favorizon zonjën Idrizi është pikërisht aktivizmi i saj politike shoqëror i gjatë dhe mjaft i guximshëm, është njëra nga gratë
e veçuara në Republikën e Kosovës, dhe lidhja e saj ose raporti saj me të gjitha ngjyrat politike sa ishte në shoqërinë civile. Por prapë po them, edhe unë mendoj që lidhja demokratike është determinante në përcaktimin e fituesit të këtyre. Si parashini në fakt orientimin e elektoratit të LDK-s, por edhe të vetë udhëheqësisë së kësaj dege në fakt atje, marrë parasysh faktin që LDK në fakt ka prishur një koalicion gjatë qeverisjes 4 vjeçare zotit Batiri, e shihni si të mundshme që elektorati LDK-s sërish të mbështesë zotin Batiri për të kundërshtuar në fakt kandidatin e PDK-s siç ka qenë para 4 vjetësh, apo është ndryshe kësaj radhe? Ç'është vërteta, unë kam pa me shumë simpati gjatë kohës së fushatës para datës 22 tetor, kandidatin e Lidhjes Demokratike në Mitrovic, një kandidat mjaft serioz, një djalë i ri i cili ka treguar një afinitet të lartë politik dhe një seriozitet në punë. Dhe po i njëjti qytetari Mitrovicës ka qenë një performe i përzën nga qeverisja me zotin Batiri dhe nuk besoj që do të kthehet prapë që të jetë mbështetës i zotit Batiri. Por po ashtu mendoj që qytetarët që kanë votu Lidhjen Demokratike në Mitrovic do ta kenë të vështirë, por më tepër do të jenë të orientuar ndoshta jo për shkak të subjektit ngjyrës politike, të subjektit që përfaqëson zonja Idrizi aty, por për shkak të personalitetit të saj. A duhet ta kemi të qartë edhe një faktor të rëndësishëm, jo në secilin komunë domosdoshmërisht karakteri ose profili personal i kandidatit korrespondon shumë me ngjyrën partijake të cilën e reprezentojnë. Dhe unë mendoj që dhe zonja Idrizi është njëra nga to, nuk mund ta konsiderosh si një militante të thekur të Partisë Demokratike, por është një kandidate pothuajse të gjithëve, sepse e tillë ka qenë gjatë aktivitetit të saj shoqëror që ka pas lufta, dhe mendoj që kjo do ta avancoj mundësinë e saj që të jetë përfituese e votës së të papërcaktuarve, që është një faktor jashtëzakonisht i rëndësishëm, por edhe të votuesve potencial të Lidhjes Demokratike. Faleminderit shumë zoti Morina, këndvështrimi juaj për garën Mitrovic. E thanë kolegët e mi, më mbetet vetëm të sforcoj 3 elemente që favorizojnë kandidatën e Partisë Demokratike. E para është vërtet ajo që tha Iliri se nuk ka më një urrëtie kushtimisht ndaj Partisë Demokratike për shkak se ka kaluar më koha e një urrëtie të tillë ndaj kësaj. E dyta është kandidatja e Partisë Demokratike që e ka fresku këtë parti dhe e ka ullë tendencen e një kundërshtimi politik ndaj Partisë Demokratike. E treta është vërtet që Lidhja Demokratike ka ndiku edhe para 4 vitesh ka qenë vendimtare në fitoren e Agim Bahtirit, madje atëherë ka pas një diferencë bukur të madhe mes kandidatit të Partisë Demokratike dhe Agim Bahtirit, por nga vetë bashkëqeverisja ose ndërprerja e bashkëqeverisjes konsideroj se së paku me strukturat e Lidhjes Demokratike, me degës e Lidhjes Demokratike në Mitrovic, zoti Bahtiri ka kriju një ftohje të relacioneve, ai e ka ndërprer në mënyrë të njëanshëm koalicionin dhe nuk shoh ndonjë ripërsëritje të vullnetit politik të Lidhjes Demokratike, të antarësisë dhe degës Lidhjes Demokratike për zotin Agim Bahtiri, në ndërkohë që nuk kanë ndonjë spaku për kandidatën, antarësia, por edhe strukturat e degës LDK-s në Mitrovic nuk kanë ndonjë element për ta kundërshtuar tej mase deri në atë masë sa të votojnë për zotin Bahtiri e jo për zonin Idrizi. Ajo në fakt ka qenë përfaqësuese eminente, mund të themi, e shoqërisë civile, madje ka qenë e pranueshme edhe për gjithë qytetarët e Mitrovicës, pa dallim përkatësie politike. Prandaj kjo është edhe aduti kryesor ose elementi kryesor që mund ta favorizoj. Mendoni se votuesi i LDK-s Mitrovic do të mund ta votonte zonjën Idrizi pavarësisht që vjen nga PDK? Unë e përmenda, ka një arsye të një prishje të njëanshme të qeverisjes nga zoti Bahtiri, pra përjashtimi i Lidhjes Demokratike nga koalicioni, që mund të jetë një element i ftohjes së relacioneve, dhe dyta vetë personaliteti i zonjës Idrizi është më i pranueshëm për antarësinë nëse që duan të vendosin për të ardhmen. Mos harrojmë edhe diçka, Lidhja Demokratike është partia e dytë në Asamblenë e Mitrovicës për nga numri i votave, pra është Partia Demokratike, por pastaj është Lidhja Demokratike që
është vot përcaktuese për kandidatin dhe këto dy elemente që i përmendëm edhe atë që tha Iliri, vetë personaliteti i zonës Idrizi e bën më shumë të akceptueshme për të vendosur për të ardhmen e të. Në ndërkohë mos harrojmë arroganca që ka tregu zoti Akim Bahtiri, sidomos në debate, e sidomos në relacion me zonën Idrizi. Ne kemi pa 2-3 debate televizive, një shprehje jashtëzakonisht e ulët të nivelit komunikimit aq më pak të një kryetari dhe aq më pak ndaj një kandidate femre. Dhe kjo duket se do ta ul dhe do t'i hakmerret në vot zotit Bahtiri, sepse vërtet është qiell jo si një kandidat serioz për kryetar dhe më së është qiell si një kandidat arrogant përballë një kandidate e femër, e cila megjithatë me diskursin e saj politik nuk ka dhënë asnjë arsye që ai të ngrej zërin dhe të ngrej tonalitetin apo të prish fjalorin e tij përballë saj. Zoti Morina, do të vazhdoj sërish me ju, do të flasim në vazhdim për Kamenicën, garën për Kamenicën. Debati për këtë komunë ishte gjysmak, në fakt, nëse mund të themi, pasi që kishte vetëm intervistë të zotit Çajip Surdullin nga LDK, pasi qëndron kastrati lëvizjes vetëvendosje e bojkotoi edhe këtë debat. Dihet që ai ka thënë që nuk do të marrë pjesë në asnjë debat për shkak të, siç ka thënë ai, disa shpifjeve që kampi LDK-s ka bërë kundrejt tij në këtë komunë. Edhe në Kamenicë, pavarësisht faktis është një komunë e vogël, ka ndodhur një lloj ndryshimi, pra nuk e kemi Partinë Demokratike që ishte në pushtet tash sa vjet, nuk është më ngar për këtë. Kandidati i Partisë Demokratike ka humbur. Dallimin mes zotit Kastrati dhe zotit Surdulli është relativisht i madh, por prapa kandidatit Lidhjes Demokratike një rreshtuar shumica e partive politike, pothuajse të gjitha, në ndërkohë që vetëvendosje në Kamenicë është e vetme. Nuk e akën vetëvendosjen Kamenicë, nëse zgaboj. Nuk ndoshta. Por sidoqoftë akën nuk e ka atë fuqinë e vendosjes. Është Partia Demokratike e treta. Surdulli mbështetet nga PDK. Ka shumë dallim mes PDK-s dhe AK-s. Është PDK-ja që ka zyrtarizuar një 340 votë. Nuk ka shumë dallim. Do tjetë, fakti që Partia Demokratike përfundimisht e ka humbur garën, atje ka ndodhur një lloj ndryshimi. Tash secili do të vijë në pushtet, vendosin qytetarët mendon me, por Partia Demokratike nuk është më në garë, ndërkohë që ka qenë kryetari i Partisë Demokratike, në fakt Partia Demokratike ajo që ka qeverisë në këtë mandatin e fundit. Nuk e kuptoj zotin Kastrati pse ka ikë dhe nuk ka ikë vetëm nga ky debat, me sa di ka ikë edhe për e ka lëshuar debatin në një deklarim publik që patën që nuk do të shkojmë në asnjë debat për shkak të shpifjeve, siç ka thënë pra ai. Nuk e kemi dëgjuar, ka qenë zoti Surdulli, i cili po ashtu ka dalë ka thënë që babai në zotit Kastrati ka pas kolegë dhe kanë pëlqen miq, madje babai i zotit Qëndrim Kastrati ka qenë kryetari i degës LDK-s, degës 3 në Prishtinë. Pra ata deri para luftës kanë qenë miq dhe nuk besoj që niveli moral edhe personal i zotit Surdulli të bie datë në një jo, e qartë për këtë ka qenë deklarimi i zotit Kastrati. Ai mund të jetë një arsye tash pse do të bekatoj, por kjo nuk do të thotë sepse fundit nuk ka vendos zoti Kastrati se kush do të jetë kundër kandidatit të tij. Kanë vendosur qytetarët e Kamenicës që të vënë ata në përballje se kush është më i fortë në kuptimin politik. Kemi parë megjithatë debatet të dy kandidatëve dhe më parë në RTK, në fakt gjatë kësaj gare ka qenë zoti Qëndron Kastrati dhe zoti Çajip Surdulli janë ballafaquar në RTK. Janë tipe krejtësisht ndryshme, jo vetëm nga mosha. Të ndryshme krejtësisht. Po, kanë qenë një dallim i madh në moshë. Edhe në moshë, edhe në përmbajtje, edhe në dialog. Sigurisht se zoti Kastrati Qëndron ka qenë pak më aktiv për shkak të moshës, por për mendimin tim ai ka një kushtimisht të në handicap për shkak se ka qenë dhe është deputet, ka qenë asamblejës në Prishtinë dhe fakti që është kput spaku fizikisht nga komuna Kamenicës, nuk di sa mund të jetë produktiv që në ditët e para të marrës eventualet mandatit, në ndërkohë që zoti Surdulli me gjatë jetën atje. Por sidoqoftë në Kamenicë kemi konfliktin e gjeneratave, kemi konfliktin e dy partive të pikpamjeve krejtësisht ndryshe dhe Kamenica është një nga 4 komunat ku vetëvendosja dhe LDK janë në përballje në balotazh, përfshirë këtu Gjilanin, Podijevën dhe Prishtinën. Zoti Gojnovci, si e shihni ju garën në këtë komunë, pra në Kamenicë, Qëndron Kastratin, një
gjalliri nëse mund të themi, sepse në fakt 29 vjeçar është nëse nuk gaboj, i cili ka arritur që të jetë i pari në këtë garë nga lëvizja vendosëse, si dhe zoti Shaib Surdulli nga Lidhja Demokratike e Kosovës, një ish kryetar komune që pretendon të rikthehet në krye të komunës. Po nisim nga kjo fjalia juaj fundit që thotë një ish kryetar komune, i cili jo vetëm një herë ka humbur, me sa më men ka humbur 2 herë garën për kandidat, dhe Lidhja Demokratike e Kosovës e para punës mendoj që ka huqur me kandidaturën e zotit Surdulli në Kamenicë. E dyta, mendoj se janë dy shkolla përballë njëra tjetrës komplet të kundërta. Jo vetëm për ka ideologjia, por edhe për ka pikpamja e zhvillimit. Zoti Kastrati, për mendimin tim, bën pjesë në mesin aty një kandidatëve më kualitativ që gara e zgjedhjeve lokale ka ofruar në këto zgjedhje lokale. Në nivel vendi, po mendoj, sepse ka treguar postier është edhe një kulturë dhe një programe dhe ka pas një qasje jashtëzakonisht proaktive, përkundër që nuk ka jetuar atje si zoti Morina, dhe mendoj se ka ditë të artikuloj mjaft qartë problemet të cilat e preokupojnë qytetarën e Kamenicës. Bojkotimi i tij i debateve me zotin Surdulli, aq sa kam arrit informohem, është plotësisht i drejtë. Nëse vërtetohet se vërtet për të ndjerin babajnë e tij, herojnë e kombit, është thënë ajo çfarë thuhet se është thënë, mendoj se është skandali më i madh. Por si mund të vërtetohet, zoti Gënovci? Po mendoj, zoti Kastrati ka qenë jo mjaftueshëm i qartë, ndoshta në atë që kanë thënë, po kush ka thënë? Audiovizuale nuk ekziston në përballje debatit që zoti Surdulli me përgatitjen e tij jo vetëm profesionale, po edhe me integritetin e tij, ti ketë thënë babait e ish mikut e tij me cilin kanë bashkëpunuar bashkë se ai unë nuk thash se ka thënë, thash nëse do të vërtetohet. Dhe më sa kam parë nuk është që ka bërë mirë në fakt, nëse është kjo e vërteta. Po them, nëse vërtetohet se është thënë ajo, ky është skandali më i madh që ka mund të ndodhë në këto zgjedhje lokale, sepse të etiketohet me ata terma një heroj kombit është ofenduese jo vetëm për një familje dhe një qytetar, por për krejt Kosovën dhe për krejt ushtrinë shqiptare të Kosovës. Dhe me sa kam lexuar, nuk është thënë që është thënë nga zoti Surdulli, por nga kampi i tij. Kjo mund të vërtetohet. Ndoshta një ditë mund të vërtetohet, duhet besoj dhe shpresoj të mos jetë e vërtetë, se vërtet është ofenduese për gjithë vendin. Zoti Surdulli ka mohuar, kam dëgjuar. Ka mohuar zoti Surdulli dhe shpresoj që jetë ashtu, të mos ketë dalë as nga zoti Surdulli as nga kampi i tij, sepse po për seriozë ndoshta për herë të tretë, por është skandali i madh. Si parashini koalicionet në këtë komunë? Pra i përmendëm parë është AAK-ja e cila mbështet qendron Kastratin në lëvizjes vetëvendosje, dhe ndërkohë ke partitë të tjera, këtë rast PDK-ja e cila mbështet LDK-n, zotin Surdulli. Po mendoj që zoti Kastrati prapë është në një situatë jashtëzakonisht favorizuese për vetë faktin që zoti Surdulli edhe gjatë qeverisë së tij në komunën e Kamenicës dole që ka pas rast interesante blerja një pajisje mjekësore, cila në fakt nuk ishte rentgen për njerëzit, por ishte një rentgen për kafshët, është vërtet një skandal në veti po ashtu. Mendoj që nuk i duhet asnjë komunë në një rast i tillë dhe një kryetari i cili mund të bëjë gjëra të tilla. Kjo të paktën është vërtetuar se ka ndodhur një situatë kaq e rëndë. Por po ashtu edhe mbështetja e zotit Kastrati nga Alianca për Ardhëninë e Kosovës, e cila gjithashtu kishte një kandidat po të ri në moshë dhe mjaft energjik, praktikisht ndoshta e bën Kamenicën njëra nga komunat më të qarta se kush do të jetë fitues. Edhe për faktin që këto thashëthënët, unë po i quaj thashëthënë, ndoshta edhe dua të shpresoj se nuk janë të vërteta. Edhe nëse janë thashëthënë, do ta dëmtojnë imazhin e zotit Surdulli. Ju po e parashihni qartë fitoren e zotit Kastrati? Mendoj po, sepse Alianca për Ardhëninë e Kosovës, falë edhe gjeneratës të reja atje kompatibile, ose të them shumë të përputhshme me zotin Kastrati, do ta krijojnë një situatë të tillë më energjike dhe do ta ketë në një favor shumë të madh ka zotin Surdulli, i cili po them prapa fojën e tij, ndoshta me fojën e Lidhjes Demokratike të Kosovës është kandidat i gabuar. Faleminderit për këto opinione zoti Gojnovci. Zoti Ibrahimi, garën në Kamenicë besoj ke përcjellur në tërësi dhe në raundin e parë, por edhe tani në raund të dytë kemi një bojkot të debatit. Cili është komenti juaj? Më tepër në raundin e parë ne kemi diskutuar shumë herë për gabimet që i ka bërë lëvizjeve vendosë në identifikimin e kandidatëve të saj në komuna.
dhe ndoshta aty ku ja ka qelluar ka qenë kandidatura për Kamenicë. U tha që zoti Kasrati ka jetuar në Prishtinë dhe ndoshta nuk është edhe aq i njohur me rrethanat e Kamenicës, por gjatë debateve që kemi parë në raundin e parë, kemi parë që ai e ka përgatitur veten. Në debate i ka ditur çështjet që e preokupojnë qytetarin e Kamenicës, ka pasur argumente, ka pasur oferta, që ka treguar që ai që më herët e ka pasur të qartë se do të jetë një nga kandidatët e lëvizjeve vendose për këtë komunë dhe ka punuar në përgatitjen e tij. Kjo i është shpaguar nga votuesi dhe ka arritur të dalë i pari. Unë po besoj që Kamenica është një nga ato komuna që lëvizjeve vendose do ta fitojnë në këtë garë, duke u nisur nga kandidatura e mirë që ka pasur me zotin Kasrati. Prap këto të cilat po i dëgjojmë kohët e fundit, po shpresoj prap edhe unë po pajtohem me Jupin që nuk janë të vërteta, sepse me të vërtet jemi në një pozicion ku garat politike nuk po bëhen më kush ke qenë dhe çfarë ke bërë dhe cilit klani përket, po bëhen duke u bazuar në planin konkret të cilin e ofron qytetarin dhe ai ka qenë determinuesi kryesor. Kandidatët kanë pasur rastin të i ofrojnë programet e tyre qytetarit e Kamenicës. Kemi një radhitje të kandidatëve në këtë garë, nuk ka ndonjë ndryshim apo diferencë të madhe ndërmjet kandidatëve. Koalicionet nuk janë se do të jenë determinuese sepse janë aty pak a shumë njëra tjetrën. Pra do të varet se kujt do të besoj më tepër kryeqytetari i Kamenicës. Unë në këtë rast po e shoh si favorit zotin Kasrati. Dhe ndoshta nga ajo simpatia që kam për kandidaturat e reja dhe gjëratën e re të cilat duhet të sjellin një frymë të re në politikë, atëherë ndoshta jam pak subjektiv në këtë rast, sepse dëshiroj të shoh më tepër kandidatë si zoti Kasrati, të cilët marrin një sfidë nga votuesi dhe të tregojnë veten e tyre se a ka merituar atë sfidë dhe mund të sjellin një qeverisje të një stili tjetër. Pa marrë parasysh se cili subjekt politik i takojnë, po besoj që është koha ku kandidaturat e reja, të gjëratës e re të jepen shansa dhe të dëshmojnë veten e tyre se a mund me të vërtet të sjellin dhe një frymë të re në politikën kosovare. Ndërkohë, në një komunë tjetër të Kosovës kemi gjithashtu dy kandidatura të reja, nëse mund të themi, Shferiti Drizi nga PDK dhe Gjafer Tahiri nga LDK, cilët garojnë për të marrë udhëheqjen e komunës së Vushtrisë. Zoti Ibrahimi, si e vlerësoni këtë garë të këtyre dy kandidatëve? Një garë shumë e fortë. Padyshimi kam ndjekur me shumë interes edhe këtë garë, debatet e kësaj gare. Kemi dy kandidatë të cilët kanë çfarë t'i ofrojnë qytetarit e Vushtrisë. Të dytë janë të rinë në garë, edhe pse kandidati i PDK-s e ka backgroundin e partisë së tij e cila ka udhëhequr për një kohë të gjatë në Vushtri, ndërkohë kemi zotin Tahiri i cili ka një përvojë në politikë, ai ka qenë edhe deputeti i Lidhjes Demokratike në Kuvendin e Kosovës dhe ka një elokuencë, ditë të debatoj, ditë paraqes idetë e tij dhe programet e tij që ka bërë garën shumë interesante. Kemi disa koalicione të ndryshme që janë radhitur pas Lidhjes Demokratike që bëjnë garën të paparashikuar, do të ngushtë. Por në anën tjetër kemi një legacy që nga e kaluara e qeverisës e zotit Mulaku, e cila nuk është që është kritikuar shumë. Do të thotë zoti Mulaku gëzon një reputacion për qeverisën e tij në qytetin e Vushtrisë, dhe sa do të mund të kapitalizoj kandidati PDK-s edhe qeverisën e zotit Mulaku në këtë garë dhe të kombinoj atë me kandidaturën dhe ofertën e tij dhe ta bind do të thotë shumicën e qytetarëve të Vushtrisë të votojnë për të, mbetet të shitet diele. Po padyshim do të jetë një garë e cila do të jetë shumë e ngushtë dhe nuk do të mund të dim fituesin aq shpejt siç do të mund të prisin shumë. Pasi folëm për parashikime për Kamenicën, cili është parashikimi për Vushtrinë? Unë po besoj që zoti Kasrati do të darë fitues në këtë garë. Zoti Gojnovci, zoti Kasrati nuk është në Vushtri. Tahiri ose Drizi? Jo, për Vushtri ishte fjala. Për Vushtri e kanë vështirë. E kanë vështirë të bënin parashikim se gara do të jetë me vërtet shumë e ngushtë. Zoti Gojnovci, ju e keni të vështirë të bëni këtë parashikim? Është problematike, po sepse ka shumë faktorë në balotazh, zakonisht janë të paparashikueshme. Nuk duhet të harrojmë armatën e njerëzve që nuk i përgjigjen votimeve, nuk duhet të harrojmë që në zgjedhje zakonisht në zgjedhje balotazh numri është më i vogël i votuesve.
koalicionet ka një rol domethënës dhe Lidhja Demokratike e Kosovës bashkë me aleancën me lëvizjen e vendosje kanë krijuar një koalicion aty me Sadiva, duket edhe zyrtarisht. Po. Dhe kjo ka bërë një foto të shtrëngimduar në fakt se ne vazhdojmë tutje. Kjo jep një përsi të madhe kandidatit parti që janë bërë me Lidhjen Demokratike. Kandidatit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, sepse vetëm lëvizja e vendosje ka po aq vota sa ka Lidhja Demokratike 25%, domethënë që së bashku shkojnë mbi 50%. Kjo favorizon jashtëzakonisht shumë zotin Xhafer Tahiri në vushtri, mirë po në balotazhet din të ndodhen befasit, nëse kthehemi viti 2013 kemi pas befasi pak më përpara biseduam për Mitrovicën, Mitrovica besojon ka qenë ndoshta një rang nga befasit më të mëdha që ka ndodhur ndonjëherë në zgjedhjet komunale, por e kishim edhe Prishtinën po ashtu të përmbysur në Ferizaj, kemi pasur përmbysje në fakt të disa rezultateve nëpër komunat ndryshme të vendit. Faleminderit. Që është mjaft të paparashikueshme, por me një përparësi të lehtë ndoshta për kandidatin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, apo pajtohem me Ilirin, dy kandidat me shumë kulturë, me një bagazh të mirë politik, sidomos zoti Tahiri, i cili pas deputet ka qenë edhe zëvendësministër me Sadi, po ashtu i rryer ndoshta brenda ujrave të Lidhjes Demokratike të Kosovës për të notuar në situata delikate. Faleminderit shumë zoti Morina. Unë kam pak më të lehtë me prognozën, për shkak besoj që ke më të lehtë. Jo, kur them këtë kam parasysh përveç faktorëve që përmend kolegët, është shumë e vërtetë që Partia Demokratike duket se është lodhë në pushtetin, prandaj i është lodhë dhe kandidati, prandaj ka ndryshuar. E dyta, në media kemi pas muajve të fundit pak para mbajtjes së zgjedhjeve në pranverë disa jo afera në kuptimin e korrupsionit, por dhe një dajës, shfrytëzimi i kalas hapësirave. Kanë qenë disa veprime të zotit Molaku që më tepër janë veprime të lodhshme se jo korruptive, por fakti që është një kohë gjatë Partia Demokratike në vushtri edhe po ashtu fakti se Lidhja Demokratike dhe vetë vendosja përbën me shumë se 50%, plus ka dhe AKR-ja ka dhe Partia Drejtësisë, pra janë 4 parti që mund ta përmbysin rezultatin, në ndërkohë është shumë e vërtetë që nëse mund të konstatohet tashmë po pajtohem pjesërisht me kolegët se LDK në Kamenic nuk ja ka qelluar fort me kandidatin, në vushtri ja ka qelluar bukur shumë, për shkak se zoti Tahiri edhe gjatë debateve ka reflektuar një përgatitje të lartë, një komunikim, një argumentim edhe një dialog krejtësisht profesional në nivelin e komunikimit, dhe kjo do ta bëjë ndoshta i jep një avans, prandaj kam pak më të lehtë them se kandidatin LDK e shoh favor në vushtri. Faleminderit shumë edhe për këtë lehtësi në parashikim. Faleminderit zoti Morina, ju falenderoj zoti Gonovci, zoti Ibrahimi gjithashtu ju falenderoj shumë që ndat me ne dhe me shikuesit tanë opinionet tuaja për 4 komunat të Kosovës, cilat sonte debatuan, disa prej tyre debatuan, disa nuk erdhën, dikush dha intervistë, ishte komuna Ferizajt, Mitrovica, Kamenica dhe Vushtria. Nesër të nderuar shikues, do të jemi sërish bashkë me analizat e komunave të tjera. Ju falenderojmë që na ndoqët, mirupafshim.